Une kom pas rasti tagu disa gra që burri flet për to. Gruaja duhet me fol vet, emrin edhe mbiemrin e din edhe ditëlindjen e fëmijës, ajo duhet mi fol vet, jo burri me fol për gruan. Ka pas një rast që i kom thon burrit ty nuk të pyta, e pyta bashkëshorten tënde, më mi dhon shënimet emrin mbiemrin. Përshëndetje. Si je? Mirë, faleminderit. Ju si po kalani? E kena një pytje, sa është gruja sot një hapë bra pa burit? Menoj që një pjesë, e konsiderush me kamet prapa. Sidomos në provincë, une kom pas rast me i tagu disa gra që buri flet për to. Da. Edhe jom një, me të vërtet jom një shumë keq. Gruja duhet me fol vet, emrin edhe mbiemrin e din edhe ditëlindjen edhe ditëlindjen e fëmijës, ajo duhet mi fol vet, jo burri me fol për gruan. Edhe është çështja e statusit, ajo nuk është nuk ka kuror me burrin. Edhe ajo pajtohet me çata. Unë se di, nuk më kanë pëlqyer këto. Tjetër, mendoj që respekti është i dy anëshëm. Kur tha për barazin gjinore, a folja, a ke pytja? Respekti duhet më koni dy anëshën, reciprok, apo jo? Edhe të buri dhe të gruja. Edhe e mu pëm pëlqen këto qiftet e reja, sidomos, kur pysho që i jo veç gruja po miret me fmin, po edhe buri njëtë. Mu shumë pëm pëlqen, edhe qiftet e reja i shala në mësojnë edhe neve një pasqyrë të mirë për në japin. Te kjo shtresa e mes me pak kanë met ende duhet më bo përpjekje, më ndryshu raportet mes qifteve edhe respektin edhe ato gra më ngrit zonin se me të vërtet janë disa që më dhimë sen. A të grahala që në mrapa? Po, mrapa burit. Buri flet për to. Ka pas një rast që i kom thonë burit ty nuk të pyta, e pyta bashkëshorten tënde, me mi dhonë shënimet emrin mbi emrin. Dhe e kom thonë që buri i shtyn gruan. Sa është në rregull ajo? Gruaja në alfabete nuk është. Është qenje njerëzore i ka të drejtat e veta. Unë e ceka ma heret. Buri e konsideran ashtu edhe gruja pajtohet me ato ose nuk e din, ose është mësu, ose nuk kam bështetje prej familjeve edhe të babes edhe të veten, ose emancipimi i femnes. Janë ka plët shkaktar, ka plët. Unë nuk jam eksperte, vetëm këto kënë disa mendimet mija. A duhet që një të migrua të kënë drejta të vërbarta si një burit? Po pra, në gjithë qysh, s'ka tjetër, drejta të vërbarta, une thash, unë pëlqen këto qiftet e reja, që po bashkëpunojnë, po miren edhe me fëmit, bashk, i kanë detyrat e ndone, e po marim vendime bashk, edhe kur po kryojnë diçka, të dytë po investojnë, mu po më pëlqenjë, shumë. Shpesoj që kanë me vazhdu krej gjeneratat, edhe ma mirë edhe ma mirë. Që dhe një mesaj për gjithë ato gra? Që për ndjekin një mesaj, një këshill mja da një, si zonë? I kisha thonë aty në grave që i cika për herën e parë, që konsideronë si pronat burit, jo, bashkë qashtu, po mos i lini burrat flasin, jepni mendimin, opinionin e juaj se dhe ju jeni qenje njerëzore dhe ju hani, merrni frym, jetoni për veti, për fëmijët e juaj. Edhe kaç mos heshtni. Mos heshtni. A mund të po heshtin gratë? Tani më këtë kohë nuk po heshtin shumë gratë. Disa po për shkak të rrethonave heshtin kërcënimeve ku ta di unë, po nuk e di, nuk kam, po, me siguri nga friga.
ka plot raste, po ato I din tjetër kush, ato statistika, ato I din tjetër kush, ka që në pota. Përshëndetje shumë, na thëni shumë gjithë akoma.